18 vjeç. Flasin dhe diskutojnë për buxhetin. Qytetarët duan të dëgjojnë, ju ç'keni, pse doni të heshtni? 83 vota pro miratohet në parim. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 92/2014 për tacimin mbi vlerën. Mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projekt ligjin parim, projekt ligj për buxhetin e vitit 2024. 73 deputet janë prezent, mbyllet votimi, vazhdojmë votimin e akteve për disa ndryshime në